Tre shqiptarë të dyshuar për vrasjen e Karolinës. Greqia kërkon informacione nga ambasada shqiptare. Vijon hetimet për vrasjen e 20 vjeçares britanike në Greqi, e cilë u mbyt në sy të foshnjës së saj. Deri më tani dyshimet janë se tre autorët janë shqiptarë. Mediat greke shkruajnë se grupi hetimor i ka kërkuar informacion ambasadës shqiptare në Athinë për tre personat e dyshuar nëse janë të skeduar në Shqipëri dhe për lëvizjet e tyre. Të njëjtën procedurë autoritetet greke pritet që të ndjekin edhe me ambasadat e tjera të Rumanis, Bulgaris apo edhe të Gjeorgjis për të dyshuarit. Nga hetimet ka rezultuar se grabitja e banesës së pilotit 32 vjeçar që i kanë vrar gruan, kanë ngjashmëri me atë të instruktorit të tij, i cili po ashtu disa kohë më parë ishte grabitur me dhunë nga agresorët, të cilët i kishin goditur gruan e cila përfundoi në spital. Drejtuesit e grupit hetimor kanë qenë në kontakt me të paktën 100 persona. Ka rreth 25 dëshmi nga oficer policie, fqinje të afërmit dhe miqtë e çiftit si dhe njerëz të tjerë që mund të dinë saktësisht se çfarë ndodhi atë mëngjes të 11 majit. Përveç kësaj të dhëna krahasuese, janë krahasuar me 10 apo 15 grabitje të ngjashme në Atik si dhe për lëvizjet e të paktën 20 apo 30 kriminalëve grek, shqiptar, gjorgjan, disa prej të cilëve janë liruar kohë të fundit, duke synuar individ të veçantë me interes për tre të huaj me origjinë shqiptare që mund të jenë përfshirë në grabitje, të cilët janë zhdukur vijon artikulli.